Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Mirazh. Përrikthehemi përsëri bashkë me një edicion të ri me materiale të reja të përgatitura nga ekipi ynë për gjithë juve. Edhe sonte një falënderim shkon për bashkëpunëtorët, Selma dhe Kalsi për grimin dhe flokët, dyqanin Wow në Prishtinë dhe në Rek Ukën për studion që jemi duke xhiruar në të. E ju mos harroni që për gjithë alarmet e fundit të vizitoni portalin lajmi.net. Një produkt i ri, por tashmë i njohur për gjithë juve, janë edhe lapsat e vetullave të cilat mund të gjeni në Selma Shop. Ato mund të gjeni në tre ngjyra, në ngjyrë të hapur, në ngjyrë të mesme dhe në ngjyrë të mbyllur. E ne vazhdo me materialin e parë për sonte, e cila ka të bëjë me këngëtaren Flaka Krelani. Ajo vjen në një intervistë ekskluzive për emisionin Mirazh për na treguar më shumë detaje rreth bashkëpunimit të saj të fundit me këngëtarin Young Noble. Në këtë intervistë do të na tregojë edhe më shumë detaje rreth planit të saj muzikore. To dhe shumë të tjera, disni materialin e vazhdim. Vitet e fundit ka publikuar shumë projekte muzikore, duke lëvruar në zhanre të ndryshme, gjithmonë brenda shijes së saj. E kënga e fundit kaloi kufijt duke bashkëpunuar me reperin Young Noble, antar në labelin e Tupac. E kë duhet interesant, Flaka thot se i solli reagime nga më të ndryshmet prej publikut shqiptar. Gjithmonë janë lapdotat, edhe janë kritikat negative që vinë për se cilin projekt, për çka do lloj që na servirim të publiku, ata e marrin drejtën me komentu mënyrë negative edhe pozitive që është për mendimin tam, okej, mendimi të ne, edhe është okej, po jo dhe në atë fazën kur janë të ofendimi personal. Kështu që nuk është që Flaka dulë sot fanë se të pokët, se që ke pak më ka ronë vesh që i kom po të disa reagime, mirë po saj përket atyre që e dojnë të pokun edhe grupin Outlaws, marë mesajë gjithë dhe prej të ne, edhe një falëj falenderimi që e kom pru një projekt bashkë me Young Noble, sëpse Young Noble edhe Outlaws në mungën normalisht shumë, pa më varësisht që bin projekte gjithë herë, si do mos Young Noble, mirë po nuk bin projekte cilat jonë komerciale. Po kështu që unë jam e lumëtën që e kom sjell. Është shumë personale për mu, për që ato edhe nuk mëj me prit reagime ekstra ose mi marë 1 milion follower sa se tash mu po din që funksionon ajo pjesë. Po e rëndësishme për mu është që kër e kom punu me dashni, sidomos kër e kom ditë me kënë kom e bashkëpunu, edhe jo me lumëtën që është realizu. Botën e saj artistike, komplet ndryshe nga të tjerët, e ka shfaqur në të gjitha projektet e saj, tash e disa vite, duke u munduar t'i tregoj publikut art e vlera. Por me sa duket, Flaka është lodhur nga kjo gjë, kështu që në projektet e radhës, ajo ka vendosur t'i përshtate tregut. Është e lehtë për mu, po vështirë me ju spjegu, sa është gjithmona pikpytja, a kanë me mujtë me ma kuptu që të botë, a kanë me mujtë, ndështa me kuptu stilin tamë, pa më varëse që e kom zgjatë shumë ko të pru projekte tila, po nuk, une sa po mundona, sa mundona une me a bot kjartë njerëzve pse po vazhdoj që shtut ma mirë ta është t'i bishkort, që t'ardhë me po bëj projekte pak ma t'leta, limonada me 4 lukë shqeqer ekstra. So e lo dhe krytu ne, me i bu me kuptu njerëzve, po qërë bre se shumë është ka nge mirë, po qërë bre se e ka një tempër, te për t'mirë dush me ndëgju, jo, kon vendosa ato ka nge milion për vete, mi qitë vetëm një YouTube, ata që dujnë me ndëgju mirë. Anën tjetër, normalisht që kom e komercializu, së sëmëm nuk generata tjera vinën dhe rritën edhe rritën në shie tjera. Edhe unë nuk e kom mendjen me elon muzikën tash, apo kuptojnë, unë du me vazhdu, normalisht që kom e komercializu. Po, normalisht që mbrana kurnizave të Flakës. E këto projekte më të komercializuara, Flaka ka vendosur t'i prezentoj në për festivalet shqiptare, ku këndohet live. Ato i bi, ato projekte i bi besoj shumë në të ardhme në festivale.
se festivalet i qmej shumë, pavarësisht që ka kom përjetu në festivalet, që krejt më e di, po që mendoj që i vetëmi vend për momentin ka ngel, ku muzika me të vërtet vlerësohet forma prej publikut, se mbrana e dim keq ka ndodh, që s'po du me fokusu me biseduat mbrana që ndodh, po po du me thonë që projekti bukur vjen kur vjen shoqëruse me orkestër. Që aty kom e kom vendi i vetëm ku une kom e që djerë së në teme me shkru poem, me shkru art. Du me thonë ku e di që ata njerës që vinë me mdëgju live të pakten, edhe që ata që kanë me mdëgju prej televizionit, YouTube-it, platformave të ndryshme kanë me dëgju live me orkestrën 100% dhe ndryshe vjen emocioni tek njerëzit. Pastaj projekte tjera që kisha pas qef me i bu ato më dihen, po që vijnë ko. Kështu që thash du me lecu pak dorën. Vlerat e saj vokale i ka dëshmuar tash e 15 vite në për skenat të ndryshme ku këndohet live. Por a mendon Flaka se është vlerësuar nga publiku aq sa e meriton? Publiku e ka shijen e vet. Jo kret për shembull e duajnë muzikën rock, jo kret duajnë muzikën e thellë. Qysh ona pjesë, do të thon këng albumet tim që janë, edhe disa që nuk janë të albumet tim, janë këng shumë të thella. Për shembull e ke këngën A ka kuptim? Ka komplet bëj tem sociale, ka një komplet një tem, një tematik te për tëllë që njerëz nuk kanë ko edhe nerva me ndëgju. Pastaj e ki zjam, është unë e thëmë vej për e mvete, jo që e kom bu unë, po jam shumë e lumëtur që e kom siel, ajo ka komplet tema që ka ndodhë, një të në tonë që ka ndodhë në industri që ka ndodhë, është diçka që e kemi shkru me gjimin prej shpirtit edhe e kom, të më thonë e kom pru, pa mendua botit as botit, është vepër e jemja, e pëlqyn se pëlqyn. Zakonisht, veprat e të mdhajve bund të pavdekshme kur vdes artisti, se sa është gjallë nuk ja dijen. Kështu zhone po përnaj që ta shte, ata që duen me ndëgju me vlerësu, mirë tash, ata që zdojnë me vlerësu, masi që shkoj atje nalë, kanë me kuptu. Me gjithë talentin e arzakonshëm që ka, Flaka po përballet me dy llojet të publikut. Ata që merren vetëm me pamjen e saj dhe gjeneratat e reja që janë të interesuar për muzikën e tekstet e saj. E mendoj që ato gjeneratat e reja kur të vinë që tu kanë me më kopë, edhe që aty po më kopën mas shumë ti, se për shambull ka shumë raste kur më shkryen për një tekst saktun që e kom bo, që e kanë gjithë vetën shumë qatë tekst, ose për kongë që tek tash jenë të indëgju, pse e kishë kru qëtë kongë, qëfar kuptimi ka që kjo kongë. Do më thonë, unë punina shumë e lumëtur kur ka gjenerata të reja që diskutojnë tekste, e nuk diskutojnë pamje. Ata që diskutojnë pamje, po më vjen shumë keq për ta, po unë po thëmë, a mirë është nashta me i gjithë 5 minuta tjetës vetë me ledzu diçka se më marë pamjen të emë. Unë jam shumë e lumëtur me vetën të emë, nësë ju zoru, këm, po më vjen keq. Është një zgjidhje shumë e thjeshtë, block, delete. Pas bashkëpunimit, Flaka ka gati edhe një këngë tjetër në frymën e saj, e cila është planifikuar të publikohet si e fundit para sa ajo të komercializohet. Është projekti Lambo, që është komplet frymë tjetër, nuk është bashkë-bashkë si player, është frymë tjetër, është R&B, është hip-hop, është ka shumë tirma mbrana këngës, është shumë interesant, edhe që du pa tjetër me realizume videoklip. Mirë po edhe kënga tjetër që është e realizume me mixin, se di që shumë kam pyt që ka ndodhe me kënga me mixin, po tjeshtë e kam marrë shtruar, që po du me i bo krejt me videoklip, edhe normalisht që se cila si duhet koha vetë. Kështu që jemi në prega atitjet Lambos, edhe këtë kënge ka bu Arjun Sajn prej Detroit, tashtë më kolegi jem i ngusht, jemi mundu me sjellë diçka ndryshe, kështu që pashpresoj që pëlqehet, ajo është komplet mendimi i njerëzve më ndej. Po mas kësoj, vazhdojmë me projekte tjera, që tash miksi e tjere.
Një etapë e re po nis për flaka Krelanin, e neve na mbetet të presim deri në surprizat që ajo ka përgatitur për publikun shqiptar.